Moti ndryshon në mesditë, mësoni si parashikohet të jetë koha sot dhe surprizat që na presin. Orët e para të ditës sjellin dominim të kthjellimeve në një pjesë të mirë të ultësirës perëndimore, ndërsa në zonat malore parashikohet të ketë kalime vranësirash. Sipas Meteoalp, pritet që në orët vijuese gradualisht të kemi shtim të vranësirave ku në zonat veri-veri perëndimore do të jenë më të theksuara duke krijuar mundësi për rreshje të pakta shiu. Temperaturat e ajrit do të vijojnë të rritën në mëngjes dhe në mesditë duke luhatur vlera ditore nga 9 gradë Celsius në 33 gradë Celsius. Era do të fryjë mesatare në tokë dhe her pas here fort në det, duke arritur shpejtësinë 40 km/h nga drejtimi verior veri perëndimor, përpasoj në brigje detare do të krijohet dallgëzimi mbi 2 ball. Kosova, pjesa e parë e ditës do të jetë në dominimin e kthjellimeve dhe kalimeve të pakta të vranësirave në territorin e Kosovës, por parashikohet që në pjesën e dytë të ditës vranësirat në intervale të shkurtra kohore të pësojnë zhvillime duke krijuar mundësi për shira të pakët dhe të izoluar në veri të vendit.